Kjo është rëtitorja Taulantja e vetmja në qytetin e Durrësit. Kjo është qendra ku nga dy kryetarët e dy forcave më të mëdha politike zhvillohen mitingje ku premtohen se për qytetin ton do të bëhen investime të shumta për përmirësimin e infrastrukturës. Vallë ku do të bëhen këto investime, kur para syve të këtyre pushtetarëve çdo gjë është e shkataruar dhe mbuluar nga papastërtitë. Pse flitet dhe premtohet kaq shumë kur asgjë nuk bëhet? Dhe realiteti pikërisht aty ku qytetarët durrësak kalojnë orët e pasdites tregon krejt të kundërtën. Shëtitoria Taulantja, zemra e Durrësit, është padyshim emblema e qytetit bregdetar. Punimet e fundit për rikonstruksionin e shëtitores u bën gjatë vitit 2010 me një fond prej 50 milion lekësh. Sot, pas 5 vitesh, ajo është shkataruar nga keqbërësit, shtylla ndriçimi që janë thyer ose që nuk ekzistojnë fare apo edhe pllaka të shkataruara. Ndërkohë që bie fare kollaj në sy është bregdeti, i cili ka një ngarkesë të lartë bakteriale. Uji i detit është i ndotur disa herë më shumë se normat e lejuara, dhe kjo ka ardhur kryesisht si pasojë ndërtimeve pa kriter që kanë hedhur shtat në këtë zonë, si dhe nga ujërat e zeza që derdhen në det. Por nuk mungojnë as mbeturinat e llojeve të ndryshme të cilat kanë zaptuar bregun e detit. Qytetarët durrësak në vend të thithin ajrin e pastër të detit dhe jodin, kur dalin shëtitje, sot duhet të mbulojnë hundët nga ajra e keqe që kundërmon.